السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كاميني بيوتي انغاني فلا سيدي بيوت ثت برشامو ثت يهي مرتو مدو غرا اليوي اليوهت مين باي تدويت نن يشتبه كاو برشالهم نن يكل بسيقرشت. كيوم وارد باك يدى بري تراديتس ناد ذانين كوش دوك يتو سي چوشي كوهت كيو چشتي që shikohet kjo qartë. Mi për djetarët islam kanë preferu që është më mirë që cila ta ketë atë venin e vetë. Për shabën që ose ka shpijin dy katë që njëri katë me i taku njërës gru, me dhomën e vetë, me kuzhimin e vetë, me banjën e vetë, toaletin e vetë, e kështu më radhë, dhe katë i dytë me i taku gruës tjetër. Dhe kjo është më e preferuar, më e mirë. Për shkak xhelozis, me ik xhelozik, me ik fesadit. Dije se zakonisht ku janë më shumë se një grup, ka xhelozi në mesin e grave. Mesin e grave. Për më smarë ditë e xhelozia, për më smarë ditë e prisha familjeve kështu me radhë, nga xhelozia, atër preferohet që brenda një shtëpie, njëra të jetë katën e parë, apo në katën e dytë. Ose në qëse e shtëpia është një katëshe, me do, shtëpi, një pjesë shtëpis me tregu njënës gru, edhe në që një që gru e parë, për shambull, me pas ato ku me kry nevojët e veta, si gru, familjës, dhomën, banjën, kuzhinën, apo diçka tjetër nevojshme, pej nevojë vditore, pashto edhe gru e tjetër. Edhe peja mirë, sallallahu alejhi wasallam, gratë e veta i ka pas kështu dame, në për, ato kanë qenë si kurse dhoma, mi po ato i kanë pas nevojët e veta, se cila, në ato ku kanë qenë dame, që kanë qenë në gjitura me gjamin e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Çështja e rëndësishme këtu gjithashtu për shkak që edhe me pas drejtësi nga ana e burrit mbi gratë e veta. Jo dikujt më dhon më shumë për parësi apo drejta apo më apresun nevojat më shumë e tjetrës jo. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka tregu me një hadith sahih se ditën e gjykimit personi i cili ka pas më shumë se një gru edhe ja ka mojt anën më shumë një gruaje apo ka qen i mirë me një kurse jo i mirë me tjetrën apo një gru e ka më mirë me thonë e ka shiku më mirë është kujdes për të më mirë ja ka plesu nevojt kurse ndaj tjetës nuk ka qen i drejt thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka marrë ditën e gjykimit edhe një pjesë e trupit tina, pjesa e trupit tij ka më qenë lakuar. Po ka më qenë i me trup të lakuar. Allahu azza wa jalla për këtë dënim. Për këtë shkak kjo është ajo çka preferohet edhe është më mirë për atë i cili i ka më shumë se dy gra. Sallallahu alaihi wa sallam Muhammad wa akhiru dawan alhamdulillahi rabbil alamin.